Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, para teje do përulen, para teje, o Zot Jezus Krishti. Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, dashuria dhe mëshira, je shpëtimi ynë, Jezus Krishti. Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, dashuria dhe mëshira, je shpëtimi ynë, Jezus Krishti. Ti je Alfa dhe Omega, ti bën të gjitha të reja, mbretëria jote ka mbërritur, Zot mbi zotër Jezus Krishti. Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, se gjitha vetë i ke shkruar, koha është përmbush, misteri përfunduar. Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, dashuria dhe mëshira, je shpëtimi ynë, Jezus Krishti. Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, se gjitha vetë i ke shkruar, koha është përmbush, misteri përfunduar. Ti je Alfa dhe Omega, je fillimi dhe mbarimi, se gjitha vetë i ke shkruar, koha është përmbush, misteri përfunduar. Koha është përmbush, misteri përfunduar. Koha është përmbush, misteri ka përfunduar. Ti ke ardhur.